Osama Bin Laden nuk është vrarë në Pakistan dhe kjo është 1 miliard% e sigurt. Dhe të gjithë ta njerës që vinë pushtet, vinë që nuk është vrarë, por ju e besoni që është edhe gjatë. Osama Bin Laden ka ndajtu 9 vjetë në Romë, jo në Pakistan. CIA gënjen në çdo gjë që thotë. 9 vjetë në Romë, këta thoshin që ishte në Pakistan dhe që e vranë atje, po ata ase kanë vrarë, rezika i është sotë e sotë. Prit. Unë besoj që ai është gjallë me një identitet tjetër, me një fytyrë tjetër e tjera, po kjo ka pak rëndësi. E rëndësishme është që ai nuk është vrarë në Pakistan. Bin Ladeni për mua është njeriu që CIA e shfrytëzoi për të krijuar një diversion me anë të cilit ata do të kishin mundësinë të justifikoheshin për të bërë atë që quajtën pranvera arabe, domethënë për të pushtuar gjithë rajonin nga veriu i Afrikës. Po vetë ata. Bile duhet dish edhe këtë. Prit. Shtetet perëndimore janë shumë herë më diktatoriale se sa shtetet që quhen diktaturë. Ndryshimi është që shtetet diktaturë kanë një pjesë të politikës të tyre te e të ashpër dhe veprojnë direkt me burgosje, me internime, si që veprojnë këtu, edhe me vrasje, e kupton? Ndërsa të gjitha këto në shtetit të ashtu quetur demokratike bënë në mënyrat të stërholuara. E kupton? Po si shtë kam thënë unë që partit politike janë të ndërtuara në mënyrë të atilë që aji që do bej për pjet është pa tjetër dikushi që e ka pranuar lojën. Ai që do ngjitet lart. Dhe unë do të them një gjë ty që tani të gjithë nuk do ta besoj. Në çdo rast është kjo? Absolut. Apo do të dyshohet edhe të investigohet? Jo, është absolut rasti. Nuk bën vaki që një njerëz që do bëj përpjet të mos ketë pranuar në një mënyrë apo në një tjetër që të jetë pjesë e lojës. Sidomos në grupimet politike. Okej, në grupime politike, por në fushat e tjera, në art, në sport e tjera, në qëse dikush të gjithet lartë. Atere, në fushat e tjera, ka një ndryshim të madhë. Në vendet të ashtu quajtura perëndimore, që i themi neve, Franca, Gjermania, Italia, Shtetet Bashkuara, Kanadaja, Australia, etj. Në përgjithësi këto janë të tëra vende që kanë pasur koloni, që kanë shfrytëzuar vendet të tjera. Dhe shtresa në pushtet e ka pasur të letë që pjesës tjetër të popullit të japi mirëqenje. Nga ky moment, konfliktualiteti midis shtresës së popullit dhe parisë së vendit është i vogël. Është pothuajse ai neekzistent. Jo, nuk është, domethënë, ai është i nënshtruar, po ai nuk ndjen shtypje sepse ai përfiton. E kupton? Siç ka qenë kohë më herët pra. Jo. Leta themi dhe një, për shembull po marrim Francë. Franca ka pasur 14 koloni, 14 shtete koloni në Afrikë, po ka pasur dhe në vendet tjera, ka pasur dhe në Indokinën, në dhe në Kambodgja, Laosi dhe Vietnami kanë qenë koloni franceze. Dakor. Ka në vendet në Oqeani, në dhe në aty afra Australisë, ka dhe në Karaibet. Dakor. Në dhe në... Me kaq shumë pasuri, Franca ka mbledhur. Cilë shteti ka pasur më shumë koloni? Afrikën, Anglia. Fillimisht Spanja, pastaj Anglia. Dhe Anglia po thuaj se ka pasur tash është shtrirë në gjithë botën. Dhe së bashku me Amerikën kanë rreth 1000 baza ushtarake, 950 mos gaboj, në gjithë botën. Franca ka mesadiun 19 baza ushtarake, të instaluara që i ka prej shumë vitesh. Por këto tashi në fakt po flasim për bazat të mirëfillta, me gjithë ka brenda. Po Franca i ka pasur të shtypura këto vende dhe nuk ka pasur me të vërtet për një prezencë ushtarake shumë të madhe në këto vende. Ajo e ka glabëruar politikën e vendit, ka glabëruar ekonomin, dhe nga kjo ekonomi përfitojnë maksimalisht francezët në Francë. Këta njerëz nuk janë të interesuar që shteti tyre të rëzohet apo të pësoj një dem çfarëdo. Masa e popullit francez. Masa e popullit francez është e interesuar që kjo klasë politike të mbetet në pushtet. Pa. E kupton? Pavarësisht se ata kur ka... Për çfarë arsye? Sepse përfitojnë nga fakti që kjo klasë politike shfrytëzon pjesën tjetër të botës, kolonit. E qartë.
dhe përfitimet janë maksimale. Franca ushqehet, domethënë, me elektricitet nga vendet e kolonizuara, merr drurin, merr rëshirën, merr kush e di sa lent para, merr floririn, merr uraniumin. Që mos japin maksimumin për jetën e tyre, pra që ata janë të interesuar që politika e shtetit francez të vazhdojë kështu. Domethënë të shtypurit e vërtet janë afrikanët. Ndërsa në Shqipëri, të shtypurit e vërtet janë populli. Klasa në pushtet është ajo që praktikisht bën lojën e shteteve të tjera si Franca, Gjermania, Britania, Amerika. Klasa e pushtetit dhe ne jemi ato të kolonisë. Praktikisht ne jemi kolonia. Dakord? Ashtu. Dhe unë do të them me plot gojën këtë. Dhe shikosi do të them. Kush është kryeministri i fundit i sapo zgjedhur i Britanisë madhe? I fundit i sapo zgjedhur? Është Keir Starmer. Së është bërë shumë mediatikë, me thënë drejtë. Pritëshi. Keir Starmer është zgjedhur para një muaj. Po, iku e i, po su nuk është sigurisht, nuk është parë shumë mediatikë. Pritë, pse? Pritëshi. Rishi Sunak... Pari disa ditë shumë po e mendoja, po pra, është. Rishi Sunak, një ditë bukur, bile u largua, në qofë se mban menti që këtu ishte ministri jashtëm i Britanisë, që ka qenë kryeministër, dhe a i ndërpreu takimin dhe iku atje, sepse në një mbledhje urgjente, dëgjojmë njërë, Rishi Sunak vendosi që bam, qeveria rëzohet, dhe vendi shkon në zgjedhje. Dhe nga këto zgjedhje doli partia tjetër. Ishte konservatoria, dolin laburistët. Dhe në kryet laburistëve doli zoti Starmer. Po kush është zoti Starmer, di gjeti? Zoti Starmer ka qenë prokurori përgjithshëm në Britani. Prokurori përgjithshëm? Prokurori përgjithshëm. Dhe ka qenë prokurori përgjithshëm pikërisht në kohën kur unë kam ardhur këtu. Dhe këti zotëris, në makinë së bashku me ambasadoren, britanike të asaj kohë, sa po zbriti nga shkallë të Ministri e Drejtësisë, në makinën e ambasadës, unë kam dhënë një dosje komplet. Dhe ke dhënë një dosje? Në dorë, zotëris. Kontrollon botën? Prit. Dhe kjo zotëria e ka marrë këtë dosje, është njëjta dosje që unë i kërkoj ambasadës britanike me letër, dhe i kam thënë, do më jepni dosjen dhe letërën që ju kam dhënë në 4 nëntor 2011, mos haro një javë më vonë, Berlusconi ka rënë nga qeveria duke qarë, ka dalë në publik duke qarë, e kanë zënë me shkelma, e kanë goditur. Që ke shkruaj këtë dosje, që ka pas këtë dosje? Atere, në atë dosje e shkruajtur që unë jam njeriu që ata i detyrojnë respekt dhe shumë gjërat të tjera. Për që arsye? Sepse unë jam njeriu që kam bërë të mundur që atentati i filluar në datën 7 korik 2005 të mos vazhdoj, sepse unë kam kontaktuar ambasadën amerikane dhe kam dhënë mundësi atyre me... Për publikun atentati ndaj kujt? Në Londër është qënë, u vunë bombat në metronë e Londrës, pasaj do vjeshin dhe në autobuzat. Ke pas informacion për... Ja kam dhënë unë ambasadës amerikane. Po ti nga e morë vesht? Po që tjetër gje e nga e marë vesht unë. Mos bëj pyet e koti, ti dhe në... I kam mirë pafshim. Shëndet. Dhe këta zotëri... Po nuk të gjenë gjë aty, jo, mos ki frike, nuk të gjenë gjë aty. Ti pa kujse. Dhe këta zotërin në Londër tek metrot. Po pra. Ke pas informacion sigurt dhe ke informuar? Un i kam kontaktuar ambasadën amerikane 2 javë më përpara, por pa ditur gjë të saktë. Domethënë ishte një informacion përgjithësi. Pastaj 2 ditë më përpara e tentova përsëri dhe po atë ditë kur ndodhi, dhe më dhënë që atentati ka ndodhur, dhe më dhënë bombat e para kanë plasur në rrethosh 9 para dite të mëngjezit, dhe në orën 1:30 unë kam marrë përsëri ambasadën amerikane. Pastaj e kam marrë përsëri në datën 12, dhe më dhënë 5 ditë më vonë. Dhe sa për dieni, personi që ka organizuar atentatet e Londrës, është arestuar në Romë, ati ku isha unë. Mos ka arke tyre nga që ke marrë vërë? Jo, s'kiste, s'vinde të kuna, i vinde të dikush tjetër. Vinde të kizoti. A i kishte porositës i madhë. Do në e thushe, apo? Osama Bin Laden. Të Bin Laden? E. Dhe Osama Bin Laden ka ndajtu 9 vjetë në Romë, jo në Pakistan.
cia gjen çdo në çdo gjë që thot. Sa 9 vjet në Rom, ndërkohë që tonë është në Pakistan. Ta thoshin që ishte në Pakistan dhe që e vran atje, po ata as e kanë vrarë rrezika i sot se çe di të prit. Jo. Prit. Par vjet un kam bërë një video. Dhe video që fillon me fjalët anglisht Journalist of the World, I dare you. Do të thënë un ju e sfid që ju të investigoni nëse Osama Bin Laden me të vërtet ka qenë atje apo jo. Prit. 7 muaj më vonë, një rjet televiziv amerikan, e kupton? Democracy Now, quhet rjeti televiziv, ka nxjerrë intervistën e njërit prej gazetarëve më të mirë në botë, fituesi çmimit Pulitzer. Është personi që ka zbuluar se në Vietnam trupat amerikane kanë varosur një fshat të tërë, 500 veta, i kanë sharruar me automatik dhe i kanë varosur të gjithë. Një fshat të tërë. Dhe kjo ka qenë gazetari që ka zbuluar këtë dhe që nga ai moment ka nisur ajo vale të mërshme e zëmërimit të amerikanëve dhe të njerëzve kudo në botë, që pastaj amerikanët u detyruan të tërhiqen nga Vietnami. Ky njeri ka bërë investigimin, ka vajtur në Pakistan, ka vajtur në atë zonë dhe e di çka ka gjetur? Ka gjetur që në atë zonë nuk ka fare lidhje interneti. S'ka internet fare. Ndërkohë që CIA pretendon se në atë godinë janë ma 50 kompjuter, me të cilën ky Osama Bin Laden lidhej me gjithë botën. Lesh. Lesh. Po si ka ngjelmeja tek ajo që the që është gjallë, dyshohet që është gjallë. Sepse besoni ju që atëre, sepse investigohet. Dëgjoj këtu. Tani është një investigim i fortë ky apo si sa për dieni pikërisht për këtë arsye amerikanët ikën nga Afganistani dhe i lanë talebanëve 86 miliard dollar armatime. 86 miliard dollar armatime. E di çdo të mbysin gjithë botën. Automatik, fishek, preda, granata edhës, raketa, tanke, autoblinda, makina nga këtot patrullimit, hemvit, helikopter, avion, gjithka. 86 miliard dolar i lanë atje, sepse talebanët i kanë shantazhuar, që nëse ju në bëni këte, nëse nuk në jemi këte, ne do t'i tregojmë gjithë botës që keni bërë ju kundër neshë. Duke shfrytzuar njeri që ishte agenti juaj, Osama Bin Laden nuk është vrarë në Pakistan dhe kjo është 1 miliard % e sigurt. Dhe të gjithë ta njerës që vinë pushtet, vinë... Që nuk është vrarë, por ju e besoni që është edhe gjallë. Unë besoj që ai është gjallë me një identitet tjetër, me një fytyrë tjetër e tjera, po kjo ka pak rëndësi. E rëndësishme është që ai nuk është vrarë në Pakistan. Çfarë mendimi keni ju për Bin Laden? Asnjë gjë, ç'më duhet mua se kush është Bin Laden? Bin Ladeni për mua është njeriu që CIA e shfrytëzoi për të krijuar një diversion me anë të të cilit ata do të kishin mundësinë të justifikoheshin për të bërë atë që quajtën pranvera arabe, domethënë për të pushtuar gjithë rajonin nga veriu i Afrikës. Jo, po vet ata. Bile duhet dish edhe këtë. Prit. Personi që ka bler kullat binjake, ato që u goditën nga avionët në 11 shtator 2001, është një manjat, si pune Donald Trump. Manjat. Do më një njeri që meret me pronat të tundshme e të patundshme, po përgjithsi të patundshme, miliarder me i fjalë, dhe e ka bler këto. Dhe 2 muaj para, dëgjoj mirë, 2 muaj para i ka bërë një policë asikurative, e dëgjoj mirë, ku midis të tjerave, si që bëjnë policët asikurative kundër zjarit, kundër tërmetit, a i e ka bërë dhe për akt terrorist. Ka pas informacion, bra, kjo është bërë gjithë... A i 2 muaj më përpara e ka bërë këtë policë asikurative për akt terrorist. Ndodhin të që rasë zjarë filan vend... Po pra, pritashi. Dhe jo vetëm kaq, njerëzit kanë vërtetuar shkencërisht që goditja e avionëve nuk ishte ajo që i rrëzoi avion ndërtesat. Do të thonë ka pasur dhe një shkak tjetër. Ka pasur dhe një shkak tjetër. Ashtu. Ka pasur dhe një shkak tjetër.
Dhe të gjitha këto qojnë në dyshimin që vetë shteti Amerikan apo dikush brenda Amerikës e dinte që do ndodhte. Je duke në këthit botën, je për mësë. Atere bota është përmbys, unë këmë dërmen të angresë së mbardhi. Jemi përmbys dëmë? Ju jeni përmbys, që nuk shikoni se që pëndodhë. Edi Rama nuk është njeri u izgjuar që dini ju. Ne nuk shikojmë, apo nuk duham shikojmë? Të dyja bashkë. Të dyja bashkë. Ka dhe nga të që nuk shikojmë, nuk e shikojmë. Jo, ka pjesa me madhe nuk e shikojmë. Sepse mënyra... Sepse mënyra... Mënyra... Si shtë thash, janë ata që nuk e shikojnë dhe s'kanë mundësi të shikojnë. Janë ata që nuk kanë interes të shikojnë, sepse në një mënyra për një tjetër përfitojnë. Janë ata që janë plotësish pjesë e lojës. O këta? Janë edhe ata pasaj që... Janë edhe ata që janë të tmeruar sa po dëgjojnë një gjithë të tjilë. Dhe ta po si në vjeshët edhe ja fusin vrapit nga anë atjetër. Ta punë halë dëgjojnë të tjilë. Normal, jetë e shdo njeri e zgjedhë mënyrën e vetë si do të marri pjesë, do të marri pjesë, është dhe jo, nuk para gjykojmë gjerë të tjilë. Se ndodhë kjo e dipullëve? Dhe në që ta qëmë dhe në fund të që ta... Edhe njerë, pra e thjesht fare. Përfiton dhe të merë? Ky ishte një diversion, dhe më thënë, ata organizuan një sulum me anë në Osama Bin Laden, të cilën e përgatitën për shumë vite, dhe të tajre din që a i ka qenë i lidur me Cian. A i ka qenë i lidur me Cian që në kohën kur luftoj kundër Bashkimit Sovjetik, në Afganistan, dhe nga dalë e shtriu influencën e vetë, me shumë zgjuarësi, natyrisht edhe indimuar me tëra format nga shërbimet e inteligencës, amerikane dhe të tjerë, Urit dhe fitoj popularitet, po mos arroj që ja ishte edhe njeri me tashma me popularitet, sepse ja ishte, ja ti ka qenë miliardea. E këton? Janë një familjë, ja është zakonisht e madhe. Po. E këton ti? Mos ga bojun, a ky, a jati, jati më duke të ka pasur 54 fëmi, ky ka qenë 17. Gjithë të tjerë agent, edhe? Jo, ata nuk kanë qenë agent, po si do që tjetë... Me sa duke të kanë parë... Ke parasysh, ashtu si në Shqipëri, në botën arabe, familja shumë e rëndësishme. E këtën? Dëmë dhe në familja, farefisi, janë, dëmë dhe lidhjet e gjakut janë shumë të rëndësishme, dhe duke qenë një familje shumë e madhe, këta kishin kryuar një ndikim dashur pa dashur shumë të madhë në shokëri dhe gjërësishme, fjallë. Dhe nga dalë këj brodhi në përvende si Sudani, e më the të thash, dhe më dhënë ku zgjeroj rjetin e ti, dhe kryoj popularitet si njeri anti-Amerikan. Po të gjithë e dinin që a i ishte pro-Amerikës, ose mësak Amerika e ndimoj me tëra format atë që të jipte, bile duhet dish një gjë, që në kohën e luftës së Afganistanit kundër Rusëve, Amerikanët ju dhanë këtyre 500 milion dolar nga këto granata jesit. E kupton? Dhe janë dashur po aq para për t'im bledhur prap. Se zdonin t'ja u linë në dorë. I riblen me i fjallë ato që u dhanë Afganve. Atere, në vitet 80, dëmën, 79-ën i kënë rusët, në 80-ën filluan t'im bledhur. Dhe gjatë gjithë që a kohë, ata përgatitën një njeri të rezikshëm për Amerikën. E kupton? Dhe i sa, më në fundë, aja rriti të bindë të njerëzit që të ashti jemi në gjihad, do më dhe në luft frontale kundra Amerikës. Mirë po, ke parasysh që të gjithë këtë gje e kontrolon të vetë Amerika, vetë nëziste, vetë e kontrolon të, zdo hape dinin ata vetë se zhduaj berë dhe deri në shpik duaj berë. Për ta përmbyllë të pjesëm shkurtimisht, pse duhet ndodhë kjo gje, pse interesonë Amerikës kjo? Atere, duhet të dish një gjë. Atere, duhet të dish një gjë. Jo gjithë e shumë në shqiu. Ja, duhet të dish një gjë ti që nëse gjërat duhet të shkonin ashtu si që Amerika kishte menduar, si që kishte menduar CIA, dhe si që kishte... Pse nuk janë ashtë... Ska shku gjërat ashtu si që duhet ato? As pak, e din shumë mirë ato. Atyre gjithka ju këthu e mrapsh. Ashtu si shpo ju këthu e të sot. Si ka mundësi? Sepse është trahtia në mes. Kanë trahtim i disë njëre tjetër? Jo, më trahtuan mua dhe kanë trahtuar kështë disë e sa të tjerë.
Shumë e thjesht. Po në qëse nuk do të tratoni, ti do ishe pjesë e tyre? Asë njerë. Unë s'kam qenë njerë pjesë e tyre dhe s'kam nërmen të bëhem, pe as kujtë. Unë punova për të shpëtuar jetë njerëzish, duke menduar që ata ishin me të vërtet në rezikë, po. Po. A kishte përfitim për mua? Sigurisht që kishte. Natyrisht. Por unë, kursesi, nuk do të pranoja një përfitim nga i cili do ju vje shkelmi në fytë popujve të 15-20 shteteve, duke filluar që nga Maroku, Libia, Algjeria, Egjypti, e më thetë tash, e duke vazhduar pasaj në deri në Iran. Do më dhenë, Afganistani, Libani, Iraku, e më thetë tash, deri në Iran. E këshin dërmen të pushtonin të gjithë. Dhe ki parasysh janë nga zonat, jo vetëm për naftën, po për shumë e shumë gjera të tjera. Një, dhe dyta duke kontroluar, këte kontrolonim me zdeun, që një apika trektare më të rëndësishme në vend. E di sa është umbja sot nga blokimi i kanalit Suezit, përshka këtë sunëve që ndërmarin Jemenasit, hutit që e dini juve, $1 trilion. Për sa kohë? Që kur ka filluar, dhe me që 11 muaj. 11 muaj. 1.000 miliard dolar. 1 trilion dolar. Kumbje. Dhe dhe nga trektia që levizin që... Po pra, se nuk levizin do të me qande jo dhe. Duhet i bjerë rrët dhe qarkë, botës. Tani, cila është arsyeja pra që bëshë Amerika? Amerika donte se zban që të kryonte një diversiv që të justifikon të vetën për të sulmuar të gjitha vendet e rajonit dhe i quajti pranvera arabe. Do më dhenë, një kohësisht do bente ndryshim komplet të regjimeve, do të dhvinte regjime kukla si kukë që kemi neve, i Edi Ramës, apo i Sali Berishës, apo i Ilir Metës, apo i tjetëri që ka përgatitur, ata se ka përgatitur e ja 3-4 tjerë. A, shumë. Tani... E pra, shkua. Digjo, dhe në të gjithë këtë veprimtari, ata mendonin jo vetëm fitime kolosale, e kupton? Por edhe një, si tuash, një mbizotrim të botës, po thuaj se totalisht. Mos haro që në atë kohë, në 2001-shin, Rusia ishte të zerua. Rusia ishte një vend po thuaj se inexistent. Po pra, ashtë, dhe Kina ishte akoma më mbrapa. Të gjitha këto qaprun, duke filluar shikoj që nga viti 2008, kur unë erdha këtu, dhe kur filloj me të vërtet gjithë katastrofa financiare, ka filluar pikërisht në 2008-ën, e kupton? Dhe dhe në 2011-ën, Europa dhe Amerika ishin për tokë, në më dhanë shumë vende rezikonin katastrofë totale financiare, që nga i moment, e deri mësot, Shëbaje ishte në vend parë dhe ka betur e vetëmja në vend parë, pastaj Kina dhe lere Rusin, po Kina dhe India dhe Brazili janë berë nga fuqit më të mëvajat e botës. Dhe Britania e Franca kanë vajtur në vend 67, nga vendi parë dhe i dytë që ishin, më falë, nga vendi dytë dhe i tretë. Dhe më dhenë, gjithë këto përmbysje erdhen përshkak të politikave të të mershme të këtyre njerëzve që nuk arritën kur të korrigjojnë veten, asë sot nuk e bëjnë. Ata mendojnë, ata vazhdojnë të i besojnë mashtrimit, sepse e din që janë në grupë. E kuptan? Kush e shalë? Gjithë ta janë pjesë të presidentët që kanë qenë dhe këto që me që jemi dhe kofushatë dhe në Amerikë, janë pjesë i këtijë komploti, thonë ju? Sigurisht. Pse është një lojë kjo mi disë Trumpit dhe Bidenit dhe të një qerdi Harris, Kamala Harris? Bravo. është një lojë gjitha kjo? Bravo. Tani media që argullon që thënë që kjo po i afrohet shumë, edhe pse ishe shumë largë me Trumpit në fushatë, po i afrohet shumë. Nuk ka rëndësi se kush fiton dhe kush shumbet. Prit. Do të dalë kjo, që prapo më të ndërtojnë një imajnë. Prit. Ajo njërë si politikanë është zero. Po kjo s'ka rëndësi, se politikën në partinë demokratike ben Barack Obama. Vazhdo në akonë. A i vazhdo dhe sa përdi e një specialistë njohër e din që Barack Obama i pas viteve 2008
2006 është krejt ndryshe nga Barack Obama i para viteve 2006. Do më thënë, Barack Obama u rekrutua nga CIA dhe nga qarqet e mëdha të industrializve për të bërë ai njeriu që është krejt e kundërta e asaj që njerëzit mendojnë se është. Barack Obama, sa për djeni, gjatë gjithë pushtetit të ti, 8 vjeçar... Si e thoni ju i vje që CIA është ajo që komandon në Amerikë? Pikërisht. Jo vetëm Amerikë? Edhe komundet. Edhe pjesën më të madhe të Evropës. Sa i lezoj unë, jo vetëm nga këto informacioni që marrë të kju, por edhe në për vendet tjera, lufta është midis Anglisë dhe Amerikës, kush është ajo që mbizotron botën, ose ajo që... Jo, dakë. Lufta tani... Jo luftë. Po, pushtet, kush është komandon botën sot pra? Atëre, duhet të kesh parasysh një gjë, që në momentin që... Se kush është i pari i kësaj gjithë? E pra. Që nga momenti që filloi lufta e Ukrainës, që për mendimin tim të pastër ishte e nxitur qëllimisht nga Amerika dhe satelitët e saj, sepse të tërë analistët e dinë që Rusia u kishte thënë troç që... U rizjua prapë luftë atje, pare të se pindesh. Po, s'ka rëndë. E di që janë futu në Kursk ata. Nëse, në do flasim pra të pjesa të. Rusët u kishin thënë që në 2008 që se donin që të fusin Gjeorgjin në NATO. Dhe Rusët i kanë thënë që ne kemi një pakt, mos u afroni këtu. Do më thënë, Amerikanët nuk duhet të futen, si pas pakti që kanë pasur ata, nuk duhet të futen në Ukrajinë, nuk duhet të futen në Moldavi, në Gjeorgji, në Kazakistan, e më thetë tash. Në dhe në gjithë këj brezi që është kufi me rusët. Në këpëton? Në më thetë, Amerikanët... Afro kufi e t'infarë? Mos afro, jo, pa e këshin pakta ta, e kanë bërë që në nëndijetën, në këpëton? Dhe Amerikanët i kanë thyër gjithmonë këto, i kanë mashtruar vazhdimisht. Me pretekse nga më të mundur, pasaj fusin lojnë, jo po, këshu do populli, e kupton di? Populli Ukrajinas. E, s'ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Do më dhe populli me të vërtet mund të adoj, po kjo është një pakt që ata e kanë bërë tani. E kupton? Dhe rusët thonë që kjo është për eksistencën tonë, ne nuk e lejëm gjithë tjilë. Ata mund të bëjnë si duan, mund të kenë qëfar do dojë forme regjimi që duan ata, po për anë në ushtarake ata janë këshu si që janë, duhet të rinë neutral me fjallë. Nese, filloj e jo dhe hapi parë që ka bërë Joe Biden, ka qenë, natyrisht me këshiltarët e vetë, qëftë nga Departamenti Thesarë, qëftë nga CIA, qëftë nga Pentagoni e tjera, kanë filluar sankcionet financiare, e dini ju. Dhe hoqën Rusin nga sistemi SWIFT, edhe këta e di besoj, ashtë. Sistemi SWIFT ishte ndërtuar në mënyrë të tillë që çdo njeri të kryej, do të thënë, transferta financiare në gjithë botën dhe kalojnë nëpërmjet këtij sistemi. Sepse gjithë ky sistem rregullohet nëpërmjet dollarit. Dakor? Mi po nga dorë të Amerikës prapë. Po pra, në dorë të Amerikës. Dhe Amerika kështu kujtonte se përfundimisht Rusia do kalonte në katastrofë. A kupton? Dhe ta zgjesonte. Mirë po, rusët janë gjetën anën dhe sot vendet që janë praktikisht në sistemin BRICS, ke parasysh? Jo. BRICS. Atëherë, BRICS është një komunitet vendesh që quhet Brazil, Rusi, Indi, Kina dhe South Africa, Afrika e Jugut. Tashti janë shtuar. Irani, po futet Turqia, Arabia Saudite, të më dhenë, janë edhe një 28-29 vendet të tjera që aspirojnë të futen brenda. Të më dhenë, gjithë që benë Amerikanët, ju doli së prapëthi, dolari zhvlerësuar, bile pritin katastrofa pas katastrofash, analistët e kanë paralajmëruar prej kohësh, po, sepse dolari të ashti ka umbur gjysmën e tregut vetë, të pakton. Sa për djeni, vendet e BRICS-it kontrolojnë sot 20% të ekonomisë botërore. Shumë lartë në që? Ja, shumë lartë. E këtën?
janë më lartë se sa... Unë tani bashkë i shoh gjithmonë gjëra me dyshim. Tani është përforcuar akoma më shumë me këto si dëgjoj nga ju. Po. Mos është prapë një skenar tjetër këto për të jo. Të hidhur his syve njerëz. Jo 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 jo. Atëre Amerika po shkon. Jo një lloj grupi tjetër tani prapë që po ata që jo, jo, kanë dorë po këta që jo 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 jo. Jo. Atëre jo, atëre. Atëre ti je i sigurt që ashtu si thamë ne midi ti the midis midis kujt është lufta. Lufta është e tillë që ekonomit botërore po ti shikosh mirë, sidomos Rusia, Kina dhe India kanë një peshë të jashtëzakonshme në ekonominë botërore. Kupton? Rusia është një nga vendet më të mëdhenj të prodhimit të naftës dhe të gazit, e kupton? Dhe deri para pak kohësh gati 40% e furnizimit në Evropë bënin ata, sidomos me gaz. Kina ka pothuajse komplet elektronikën dhe ka mbi të gjitha lëndën e parë. Gjithë lëndën e parë, ato që quhen dhëra të çmuar, ku futet dhe litiumi e tjera tjera, 94% janë në Kinë, brenda territorit të Kinës. Do të thënë, kur Amerikanët ju shitën kinezve industrinë e elektronikës dhe prodhimit të lëndëve së parë për prodhimet e elektronikës, dikush, apo shumë kush në Amerikë, e ka quajtur tradhti. Tradhti kombëtare. Por me që kjo industri është jashtëzakonisht ndotëse, e këtë në ta është, dhe atere Kina ishte jashtëzakonisht dobë, se përflasim për 30-20 vjetë shkuara, atere, ata dhe thanë që po ne qa në ndosin, po vdesin njerëz dhe po këte në Kinë filluan të vdekjet masive, e këtë në ti, po kinesët janë shumë. Por ama i kjo i dha Kinës një përparësi absolute. Do të dalë pak të kjo se një dhe t'i cegim prapë to për dirë sa në shkoj pak edhe si gjatë dhe kjo. Dhe pas intervjisës që kishim, pas videos fundi që kishim, që forim për Cian, se e kam pak Cian. Pa. Kam pa një postim tuajnë që dhe pas publikimit të intervjisës tonë ose materialit tonë të aquajnë, se ne kemi të përjafshëm, ka pasur edhe publikime dhe zbardje ose le themi një cekje të lajme me Cian. Si Mike Pompeo. Si është shini këtë? Mike Pompeo ka qenë drejtori i CIA-s, pastaj u bë ministri i jashtëm. E kupton? Një figurë e rëndësishme në shtetin amerikan, doli në intervistë në një nga rrjetet amerikane televizive dhe duke qeshur thotë, po s'është në gjë thotë ne gënjejmë, mashtrojmë, e kemi bërë në këtë punë. E kupton? Unë ja u kam thënë juve dhe ndoshta ju nuk e besoni, nuk e kuptoni që për këtë lloj kategori njerëzish, mashtrimi i pjesës tjetër popullit është lloj. Kështu një mënyrë se si argëtohen njerëzit. Se kanë përgjegjë ata. Donë ata nuk e kanë përgjegjë të mashtrojnë, të falsifikojnë, të përndjekin, të vjedhin nëpërmjet përndjekjes, nëpërmjet përgjimeve. E kupton? Të kontrollojnë, të vrasin, e kupton? Dhe vrasin më i fundi po pra. Po pra, dhe si ajo vrasje në Pogradec, më lejoni t'ju them që unë nuk do ta quaja një vrasje ku merr pjesë një punonjës shteti. Sepse ai nuk ishte në detyrë. Pavarësisht se ai nuk duhet t'ia lejonte kurse si vetes. Natyrisht është një mangësi nga ana atyre që kanë përgatitur, që kanë pranuar, apo që nuk kanë kuptuar se ky njeri ka si thuaç, një mendësi agresive. Por nuk mund të thuhet që me të vërtet policia e shtetit është e implikuar në këtë mes. Ja, më hiqet... Jo, nuk është puna e heq apo e veshti. Po ti nuk je në detyrë, për shkak nuk ka thënë njeri që shko, tako filanin dhe shiko çfarë problemi ka. Dhe ti atje shkon edhe i zemë shqirë, ma atje e vdes. Ata e, me sa di unë, kanë qenë duke pira, duke bizeduar atje, dhe në moment, këti i ka ikur truri, zdijet për qarësujë për, dhe ka përdorë forcë të egzageruar, dhe sa i ka dhe në jetën. Me gjithate, unë mund të theme... Aja si që kam bënë më shumë për tartë keqë dhe në qëfar gjendje jemi ne është ajo pjesë këto gjithmonë tentojnë të fshehen. Ata, shiko këtu, në gjarja pak më ndryshme. Tashti, unë të shpikoj edhe një dhe po të themi për të një mitën e erë. Unë s'kam nevoj të pyes të tjerë, sepse unë të tëra i kam të përjetuara vetë.
ata për 5 vjetë rjesht i kanë rënë derës me shelëm, të nëzitur nga vetë policët. Dhe policët që vinin të patrullës aty nuk bënin asgjë. Dhe të gjitha raportet i fshihnin, të gjitha kallëzimet e mia prokuror të i fshihnin, apo i bënin me mos fillim, dhe më thënë, nuk fillonin e time, dhe kjo është struktur shtetërore mafioze. Asish bënë edhe në pokardesit jemi edhe me autoritetin. Ata janë, po, po pra, ata e se kanë problem këtë punë. Tani unë, si shtë thash, para 6 ditës, do më dhe në datën 6, kam nisur 2 letra. Një e kam nisur në ndrejtorit policisë Tiranës, dhe një e kam nisur ministrit. Unë vajta në postën e esërme, dhe posta më tha që janë marë letra, do më dhe në postjeri i ka quar në destinacion. Po të ashti unë, para se të vijet i shkova në ministrin e branqme, dhe nga protokollu ju përgjigjen nuk kemi marë gjenë. Në fakta e ke marë që atë ditë ministri. Po ba, e ka marrë, jo, e ka marrë që da që atë ditë, sa për t'jeni, ata i marrin direkt letrat. E këton? Dhe ministri ka folur për policinë. Mediat kanë zirë që ministri ka thënë që policia ka probleme jashtëzakonishtë rënda dhe krerët e policis në një mënyrë apo në një tjetër duhet skartohen. Bile, thënë që me këtë loj teorie që nga dakord edhe i madhi, a i gjati fare. A i gjati ka ndorë gjitha? Po sigurisht, dhe. Po sigurisht. Ndoshta ka dhe Trumpin me... Jo, aji është pjesë e një loje mashtrimi globale. Si ka mundësi do shumë e arritëshme, shumë... Jo, edhe një... Bët pjesë... Nuk është, aji nuk është bërë, aji është bërë, edhe një herë, kuptoni këte, aji është bërë se... Bravo, ta shqitë po të temi një gjahën ty. Aji ka ardhë në pushtet me premtimin që do të mbaj në vendin në kontrol dhe nuk do të lejoj kur se si që Angel Luka të mbarin ato që i takojnë dhe mbi të gjitha ato që thot Angel Luka të rezultojnë të vërteta. Ju në që si mirën ato që i takojnë, do të rëjqeni, do flisni me pasaj? Pra ato që di po. Do flisni pra? Që shënë cika? Do morën e di morën ato që i takojnë vetë. Qëpu kam, ata nuk do, ata kur nuk do ndalojnë se kërkuarit të më bëjnë keq mua. Edhe për të më japin parat. Për të japin parat që ju... Ata do vazhdojnë me çdo mënyrë që mua në një mënyrë, apo në një tjetër, praktikisht ata më kanë darë nga shoqëria, më kanë darë nga familia. Komplet. Ata do mundohen me çdo formë, unë të siguroj ty, që në çdo vend që vete unë, në çdo person që takoj, ata në një mënyrë apo në një tjetër do edhin jargët e tyre. Për të më ndarë nga njerëzit, për të më përçurdnuar, për të më mënjanuar, për të më izoluar. Me çdo mjet, me çdo formë, me çdo njeri. Që ta mbyll tani të bëj pyetje. Mbyll dhe hajde ngrihemi se u. Jo, do po kshu për ti. Ha po. Çfarë mendimi ke për jetën? Për jetën? Jetoj e qënë, jetoj, se pasaj nuk do marrë zhvesh se qa eshtë. Jo, se qa eshtë jeta, se si eshtë, se mirë, se bukur, se keqë, se pa keqë, dihet një gjë që këtë ti e merë vesh, po si jetove me, nuk merë vesh me gjë. Ta du të jetosh që ta marrë zhvesh. Po du të jetosh që ta marrë zhvesh. Falenderoj shumë, do të takojmë në episodin e radhës.